Shtetet e Bashkuara njoftuan të enden një seri sanksionesh të reja ndaj Rusisë, si kundërpërgjigje ndaj sulmeve kibernetike. Masa ndëshkuese të përfshira në një urdhër ekzekutiv të firmosur nga presidenti Joe Biden synojnë të dobësojnë aktivitetet dashakeqe të Rusisë, thuhet në një komunikat të shtëpisë së bardhë. Lëvizja e administratës amerikane vënë shenjesër 32 subjekte ruse dhe përfshin 10 diplomatë rus, të cilët do të dëbohen nga Shtetet e Bashkuara. Uashingtoni akuzon Moskën për aktivitet kibernetik dashakeq dhe për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Urdhri ekzekutiv gjithashtu ndalon institucionet financiare amerikane të blejnë bonde në valutën ruse duke filluar nga muaji qershor. Sanksionet vijnë në një moment tensionesh në marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë. Kjo e fundit ka reaguar duke i cilësuar masat si të paligjshme dhe duke paralajmëruar me kundërpërgjigje. Ne kemi paralajmëruar disa herë Washingtonin për pasojat e veprimeve armiqësore të tij, të cilat rrisin nivelin e rrezikut të përballjes mes vendeve tona. Ky drejtim, sikurse e kemi thënë edhe më parë, nuk përkon me interesat e kombeve të dy vendeve lider në fushën bërthamore, që janë historikisht përgjegjëse për fatet e botës. Kremlini shtoi gjithashtu se sanksionet do të reduktojnë shanset për një takim mes presidentëve Biden dhe Putin, i kërkuar nga vetë kreu i shtetit amerikan për të diskutuar mbi krizën në Ukrainë.